Tradhtia nuk vjen nga armiku. Ajo vjen nga ai që i besove më shumë. Unë i besova dikujt më shumë se vetes time. I tregova gjithçka, edhe ato që nuk duhej t'i dija askush. Dhe një ditë, ai përdori gjithçka kundër meje. Nuk më dhembi ajo që bëri, por fakti që erdhi prej tij. Sepse armikun e pret, por jo njeriun që e quan tëndin. Pas asaj dite, nuk isha më i njëjti njeri. Jo sepse humba dikë, por sepse humba besimin tek njerëzit. Dhe kur humb besimin, çdo njeri duket si rrezik. Mos i jep askujt gjithçka, sepse jo të gjithë dinë ta mbajnë. Disa njerëz nuk të tradhtojnë sepse janë të këqij, por sepse janë të dobët.